Renis, ti po vjen drejt finales me një sfidë, kuptohet, edhe, edhe në analizat që janë bërë këtu, është menduar që ndoshta ky është rasti që Renisit shihet në të gjithë spektrin e vet. Pra e kemi parë si lojtar, si fermer, kështu me radhë, ta shohim edhe në sfidë. Por përpara se të mbrim aty, un kam shumë dëshirë që me zërin tënd, që është një nga zërat më të bukur bas që ndonjëherë media ka patur, se muzika po e po. Bariton. Bariton. Bariton, bariton, saktësisht. Ignoranca ime muzikore, ma të dhëmë e bëjgjit mo, po ishte nevojshme që të dihet publikisht. Do bëhet bas për kur të arrijë në moshën e Robertit. Po të keli, nga i di këto gjëra? Shkoj në opera. A, oke. Okay. Atë, Renis, dua shumë me zërin tënd të ndjekim rrugtimin. Për jetimet e tua, në këto dit... Në e kong. E ja, me qëra fjalla. Jo, para se të hy, ma ka pak refrenin e këngës tënde të famshme. Ose ato që mendon ti që është më e famshmja, se ndoshta nuk është ajo që mendoj unë, sipas teje. Kënga më e famshme ime. Fillo. Byrek, byrek, o usta murat, katër copa bëjnë dy pare, o usta murat. Remix nga... Remix nga Renis Gjoka. Duhu me kelin. Renis me byrek, ka pa byrek, kjo ka qënë në rrugtimin jëtë në ferma VIP. Okay. Para se të hyja këtu, kam parë si një diçka që dua ta provoj për qef, krijoj një eksperiencë të re. Synimi im sigurisht që është dhe 100.000 euro, shes, mos bëjmë si miliarder. Tre javët e para ka qenë kaos, në thonjë, za. Kisha humbur sistemin, kisha humbur atë disiplinën që kam jashtë, sepse këtu kishte vrull tjetër, dinamika tjera. Nga java tretë, në vazhdim, unë kam pasur një rutinë eksakte. Pastaj malli për familjen ka ndikuar shumë në ato ditët, po them, thonë se të vështira. Ka qenë pikrisht familja edhe publiku. Ta pa, kanë qenë edhe arsye pse unë kam vendosë pasaj që të ri. Jam shumë krenar për vetën time. Mendoj që kam bërë një rrugtim ashtu si që duhet. Besoj që jam shmagur shpesh debateve të kota. Që për mu nuk si edhe në asiloj vlere, oke, okay, nuk kemë impact momental në publik i cili ka qef të shovje dhe galata. Ja munduar për qoj vlerat familjare, edhe besoj që kjo është një mesaj shumë rëndësishëm. Me fermerët e tjerë besoj se kam respekt në tyre, përgjësisht. Sigurisht që ka individ, ndoshta që edhe se kanë qef karakterin tim dhe personalitetin tim, vjen mirë që edhe në lërët saktuara evidentohet që unë kam premisat, pra në sytë e tyre mund të jem dhe fitus. Do të doja të bëja më shumë sfida, barez që a do dohet ti t'ishe më shpesh herë në fund të renditis i votuar në publiku. Kështu që në këtë kontekst nuk do të doja. Nëse e heqim këtë faktin që sfidë shumë publiku, unë kam qenë e hajë që t'jem sfidë që t'jem se ka problem farë. Nuk jam nga të bërë një sërës dhe shpëtoj. Kjo loj, kjo është gajë, se ku me lujtë dy shok në qeto, në kipet ndryshme dhe se ti përbal t'i hapë rrë, kam shok. Ska lidhë, loj është loj, që kemë shok tjetër. Qose mendoj që tani ferma ka si dyshim një dhe tjene. Kam pa dhe limitet e vetës, në ferma si ka marrë gjithë shka, gjithë eksperiencën e bukur, eksperiencën e marrë me gjithë jetën, një kujtim që të në bëjt gjatë, për më tepër që është filmume së të 4 orë, janë të dokumentu me po të në gjithë dhe primi imi këtu, mund të dregojt e fëmijëve të mi, nese pas nese. Kjo është gjithë bukur. I dashur Renis, kjo nuk ishte një rrëfim, kjo ishte një balada, apo jo? Në i farë mënyrë. Balada jo të e ferë më svip. Isha isë një qertë 100% ke i rrëfim, po them, shu që parim dirit që keni ka këto highlightet më kryesore. Armina, Renisi edhe një herë, për hirë të kronikës është sfidan. Bësha ka, Renis, bësha ka. Jo, s'po bësha ka, kjo është e vërtet. I Renisit. Bezdia që po t'jap duke ta përmendur shumë herë. Okay. Rrugtimi i Renisit, unë e quajta balad, në fakt. Në fakt është si një nga baladat e atyre bendeve që vesh në për të shërte, që janë njëra bend me mirë se tjetra. E si DC, by the way. Ke vesh Green Day e pa fund, do me thënë edhe unë i preferoj shumë. Renisi gëzon absolutisht simpatinë, jo vetëm për atë që ka dhënë brënda, për artistin që është jashtë,
por për një djalë që aty ka mbajtur një lloj balance që ndoshta për disa njerëz do thotë okay, balance normale, por është shumë e vështirë që në një ambient të tillë të ruash normalitetin, mirësjelljen dhe balancën në të gjitha aspektet, qoftë në punë, në pjesën shoqërore me fermerët e tjerë, të ruash qetësinë, të dish të menaxhosh situatat. Personalisht, do doja që Renisin pa tjetër të shikoja në finalis, përse mendoj që Renis e meriton, kështu që Renis, good luck për sfidën, ta urej me gjithë zemër. Faleminderit, i presoj shumë fjalët. Faleminderit. Dhe shpresoj të shoh javës tjetër në finale. E ke të sigurt. Pa merak. Renis, kushdo që do t'jetë për balteje sot, do ketë parasysh. Thunder! Thunder! Okej.